për ta njoftuar opinionin publik për përmbajtje në këti ligji, më saksisht për ata të cilët do të përfitojnë nga ky ligj, unë do t'i përmend disa shkelje konkrete të cilat do të amnistohen për mes këti ligji. Me 34 shkur të vitit 2011 shqiptar janë vrarë, 25 u plagosën me armë zjarri, 93 të tjerë janë keqtrajtuar ose lënduar, 1564 familje së bashku me 11364 antar tjerë janë dëbuar nga shtëpitë të tyre. Dhe strukturat të cilat i organizuan këto vrasje, plagosje e dëbime do të amnistohen përmes këtij ligji. Me 17 mars të vitit 2004, dy fëmijë shqiptar në pjesën veriore të Mitrovicës u mbytën në lumin Ibër. Disa fëmijë të tjerë që mbijetuan në orët e vona të pasaj nate treguan se ata ishin ndjekur nga serb dhe se ata ishin duke ikur kur disa nga bashkëadetarët e tyre u mbytën në lum. Me 18 shkur të vitit 2008, një dit pas shpalljes së pavarësisë, u doxhën pikat doganore 1 dhe 31 në Bërnjak nga një grup serbësh. Një muaj më vonë, u bë dhe hyrja strukturave paralele në gjykatën në veri të Mitrovicës, pra me 14 mars të vitit 2008. Në korrik të vitit 2008, nga grupet kriminale serbe, u pengua ndërtimi i ujësielësit në Suhodol. Më pastaj, vion moslejimi i Ali Kadriut për të rinovuar shtëpin e ti duke shtjer edhe me automatik. Kjo ka ndodhë pra në vitin 2008, si dhe pengimi i ndërtimit të shumë shtëpive tjera që ka pasuar edhe në vitet tjera. Rajet dhe friksimet e banorve shqiptar në lagjën e Boshnjakve, po ashtu do të amnistohen strukturat të cilat i organizuan këto. Më pastaj janë edhe barikadat dhe uzurpimi i ndërtesës së komunës së Shtërpës në korrik të vitit 2008. Inaugurimi dhe funksionimi i post-telekomit të Serbisë në Graçanic me 22 dhjetor të vitit 2008. Pengimi i Sheremet Ahmetit për të vizituar stacionet e policisë më 5 mars 2009. Këto të gjitha u realizuan nga këto struktura kriminale të cilat do të amnistohen përmes këtij ligji. Më pastaj e kemi edhe rastin e 25 kurriku të vitit 2011, kur gjatë një ndërhyrje të forcave speciale në veri të Kosovës për të marrë kontrollin e pikave 1 dhe 31, u vra pjestari kësaj njësie Enver Zymberi nga strukturat kriminale e të paligjshme të Beogradit. Në prill të vitit 2012, si rezultatin një sulmi me mjet eksplodues, vritet në banesën e ti Servel Haradinaj dhe plagosën fëmijet dhe gruaja e ti. Me 19 prill të po këtë i viti, demolohet për herë të dytë pika statike në pikën kufitare në pikën 1 në Bërnjak. Këto vepra pra do të amnistohen. Nëse miratohet ky projekt ligj, atëherë deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës lirisht mund ta shpallin Kosovën si zonë të lirë të krimit. Ky projekt ligj përveç krimeve në veri amniston edhe krime të tjera, siç janë veprimtaritë mjekësore ose farmaceutike, ku haptazi vërehet se ka për qëllim të amnistojë të gjithë rrethin e mjekëve, politikanëve dhe kriminelëve e biznesmenëve të lidhur me PDK-n, të cilët ishin përfshirë në rastin medikus për transplantimin e organeve. Lirimi nga ndjekja penale të shumë zyrtarëve e kryetarëve të komunave që vinë nga radhët e PDK-s, asgjësimin apo dëmtimin e pasurisë, mashtrimit, kërcënimit të fyerjeve, uzurpatorëve të pronës publike, abuzuesit e posteve publike, korrupsionit e tjera, si që është rasti i Xhabir Zharkut dhe i shumë xhabirëve të tjerë, ndërto edhe ato të autoprishtinës. Ky projekt ligj amniston haraçin, reketizimin e shantazhin, falsifikuesit e dokumenteve, abuzuesit me votën e lirë dhe vjedhjeve industriale të votave. Ky ligj po ashtu amniston pengimin si dhe sulmin ndaj personit zyrtar, si rasti i djemve Grabovsi, të cilët sulmojnë polici në Kosovës gjatë kryesë të tyre zyrtare dhe suspendohet polici dhe jo djemt e politikanve të gjithë pushtetshëm.
Rastet e vrasjeve në aksident të trafiku, ku qartë vizatohet rasti i Bajrush Gjemalit, i cili me gjitho kushtet ton të ikë vuajtjes së dënimit, duke e ditur se me këtë ligj do t'i falet vrasja. Po, a do t'i falet vrasja nga familja të ndjerit, lindë pytja këtu. Më pastaj të bëhet amnistimi i zyrtarëve të lartë publik, që janë pasuruar duke dëmtuar ekonominë e Kosovës, duke amnistuar edhe pasurit e atyre të paligjshme. Në këtë form, edhe ligjin mbi konfiskimin në pasuris në mënyr, të fituar në mënyrë të paligjshme, do të mbetet pa objekt ose pa fushveprim të vetin. Prek ligjë për amnistin i liron nga ndjekja penale edhe të gjithë ata zyrtar, politikan e biznesmen që janë pasuruar në 14 vitet të fundit në kurriz të vendit. Me këtë projekt ligj përfiton shumë biznesmen të cilët për vitet e tëra ju kanë shmandur detyrimeve ndaj administratës tatimore të Kosovës me vlerë prej 212 milion euro dhe të gjithë këta biznesmen janë të afërt me pushtetin. Pra, ky është humanizmi në të cilët thirret ministri Kuçi dhe bashkëpartiakët e tij. Kjo është pra drejtësia të cilën e proklamon kjo qeveri. Krimi organizuar në vëri ishte dhe është në koordinim me biznesmenët dhe politikanët shqiptar. Për këtë arsye, strukturat paralele në vëri veprojnë lirshëm për shkak se në një farë mënyre kanë vështjetjen e politikanëve shqiptar të cilët i mbulojnë ata përfituar nga ata. Dialogu për verion është përblim për strukturat ilegale dhe armiqësore të Serbisë, për kriminelët dhe krimin atje. Duke filluar prej dëbimit masiv të shqiptarve në shkurt të vitit 2000 e deri te vrasja e Enver Zymberit e Selver Haradinajt. Amnistimi i krimit, që nga krerët partijak po cilësohet sikur interes i vendit, është vetëm interes i kriminelëve dhe assesi i qytetarëve, institucioneve shtetërore në përgjithësi.